gjak dardan, Shqipëria, Shqipëria. Të nderuar pjesëmarrës, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në këtë tryezë të rrumbullakët. Lëvizja Shqipëria e Re për më shumë se një muaj e gjysmë ka në fokus të saj organizimin e tryezave të rrumbullakëta në mbar Shqipërinë. Deri më tani kemi realizuar rreth 20 tryeza të tilla, ku unë po përmend këtu disa prej qyteteve kryesore të Shqipërisë: Shkodrën, Fierin, Elbasanin, Laçin, Mamurrasin, Korçën, Ersekën, Librazhdin, Pogradecin e të tjerë. Ndërsa sot kemi zgjedhur që të realizojmë tryezë të tillë edhe në qytetin e Burrelit. Qëllimi kryesor i këtyre tryezave është që të mbledhim sa më shumë ide dhe propozime nga ana juaj, të cilat natyrisht do të konkretizohen në një paketë të caktuar dhe më pas do të shqyrtohen nga institucione me fuqi vendimtarëse. Temat për të cilat do të flasim në vijim të kësaj tryeze lidhen ngushtësisht me arsimin, punësimin, shërbimet sociale, si dhe me ide dhe perspektiva për vitet 2012-2021. Veç të tjerë, do të dëshiroj të theksoja që gjatë këtyre ditëve, televizioni ju në online 77 News ka qenë i pranishëm në qytetin e Burrelit duke realizuar intervista të ndryshme me qytetarët, të cilët janë shprehur pozitivisht në lidhje me sistemin arsimor në Shqipëri, si edhe me realizimin e kësaj tryeze të rrumbullakët, vetë se kërkojnë më shumë seriozitet për sa i përket sektorit mineral. Si koordinator i Lëvizjes Shqipëria e Re, e quaj të hapur këtë tryezë rrumbullakët, duke mirëpritur nga ju sa më shumë bashkëpunim, ide dhe sugjerime. Në lidhje me pikat e përmendura, mendoj se si edhe në arsim dhe në pikat tjera duhet pak përmirësim, sepse edhe tashi që ka nisur shkolla viti i ri shkollor, shumica e ka dhe shkolla tjera që janë në ndërtim e sipër. Që nisë shkolla në nëntor, dhjetor, më me vonesë. Edhe për punësim duhet ketë më shumë punësim, sepse ketë vende punë, nuk kanë njerëzit shumë të ardhura, vetëmi punësim pak në për të rritë sot, gjimë, me sa di unë është vetëm lokali, kamarier, me që lokali pak në Burrelit, tani për tani kjo ka dalë biznesi vetëm, matë vetëm e biznesi private pak o shumë. Në gjdo vit ka që heqin prijasin në zëndë, edhe me frikë mësu se të bëhen shkurtime, këtë vit të bëhen shkurtime, rinë me frikë gjithë sa të marim ato vendet e punës. Po spitali deri para një vit u flishtë se do mbyllej. Që zotit është se dita që flitë se do të kalim nga rrethi i dibrës, po që zotit nuk mbyll, se nuk kemi vetëm a gjithë në Burrelit, është vetëm spitali nga kam betëm, sepse uzina është mbyllur. Flas pak për arsimin, në një farë mënyre, arsimi ditët e sotme, dhe më thëmë duke mënduar viteve më përpara, është degraduar në thojza, normal, sepse kimi të bëmë, në më thëmë, në përshkolla, në përgjumnaze, shohim që marin pjesë, në më thëmë, shumë sus që nuk nuk kanë perspektivë mësimi, kështu që dhe nëzozit përfitojnë një farë mënyre, kështu që nuk është të marrin atë, nuk pari mësim dhëmje në duhur, kuptam? Dhe që mendoj se kjo do me thonë duhet parë, se nështë në të mënyrën tonë, nështë në dobitën zënësve, duke menduar që çdo kush të marri ato që i përket, mësim dhënia dhe duhur, dhe mendoj se kjo do më thënë është një shqetësim që shqetëson nëzënësit e sot, se çdo që do më thënë ka qënë procesi i maturës, i provimën, ka qënë një regull, do më thënë si që është thënë, ashtu edhe është zbatuar, por vetëm kjo është problemi që nga ka shqetësuar në fakt, problemi mësim dhënje si mësuesve pa nivel, pa do më thënë pa shkollimin e duhur, në thojza flas normal, dhe do më thënë mësus shumë të reja në mosh, pa perspektiv për punë. Këtu duhet ketë shumë aktivitetet pak të në kur të rrit, kalojnë, qyteti Burrelit ka qenë një qytet shumë i bukur, dhe më themi që nuk është, kupto, po që ka pasur shumë aktivitetet, kinema, do më thënë të rrit ka qenë më të hapur, kurse sot do më thënë më themi që nuk egziston e asë një kinema në qytetin e Burrelit, asë një teatro, apo, këdi unë, kështu që kjo është e problem, do më thënë që nga shqetson. Janë thënë që do hape në ashtu, po e thëra në të bërë, këpëtan, është shumë ljarë. Shë që në angjelet vetëm vetë se të presim. Ndikimi parë në arsim në gjukimin tim, që ka pësuar një rënë, krasuar me vitëm e parë, është ndikimi politik, i cili, në shumë në rastave, drejtues të shkollave, dhe jo vetëm ata, emrohen nga subjekte që vinë në pushtet për detuar shkollat.
dojmë më math është në gjitha shkollat, por sidomos në shkollat e mesme, kur dhe arsimi për mendimin tim, në gjykimin tim, në nga vëzhgime që bëj, nuk është në ato nivele që ka qenë dikur. Ndikimi dytë është ekonomik. Në të shumë në rasteve, kemi të bëjmë me shkollat të rënora, të dëmtuara, sidomos në zonat rurale, më shumë, edhe më pak në qytet. Të ndryshoj politikat për arsimin, jo këtu politikat që lasot. Për mu, mendimi, unë kam lezuar në media her pasere që do të bëhen konkurse për drejtues shkollash, do të jenë me master në shkollat e mesme gjithë mësues, etj. Në qoftë se do realizojmë këto, më merr mendja që do të ndryshoj diçka krahas me një shqetësim tjetër, që është çështja e disiplinës në përshkolla. Më vjen në zor ta them, po si truhen shkollat me policë sot? Pse duhet ruhet një shkollë, një objekt shkollor me policë, me punës policie? Ndërkohë që shkolla rrezaton kulturë. Edhe kam lexuar edhe dje, kam përcjell nga media, ku thot janë marrë masën nga policia shtet për të vetur shkollat me punës policie me përforcim e thaj, me përforcim e thaj e zotëria. Si të fil shkolla? Pse do të ruhet shkolla? Nga kush do ruhet shkolla? Unë do e quaj në ato objektet e shenjta, kisha, xhamia, edhe shkolla të jetë një objekt aq i rëndësishëm që të rrezatohet gjë të tillë pa roje, pa ç'm duhet të ruaj policia, të vjet dera, të ndodhi sherrri, të prishën gjithë ora, gjithë mësimi asaj dite kur ndodh një sherr midis dy adoleshentëve. Këtë e kisha unë megjithëse nuk i përkas fursë arsimit. Sa për punësimin, duhet ju them që në rrethin e matë janë 12.000 familje, me afro 60.000 banorë. Këtu janë të punësuar në sektorin shtetërore 2.000 veta. Dhe afro 1.000 veta në sektorin privat. Në këto dyqanet e vogla, kioskat e gjitha me radhë. Po të bëjmë një llogari, i bie që rreth 8.000 familje, afërsisht në që se zgabohem, janë dalin zbuluar, dalin. Po themi janë fermer dhe themi që janë të punësuar në fermat e tyre. Këtu s'ka ferma. Në shkuptim s'ka ferma, sa unë jam diplomuar për agronomi. Nuk ka ferma sepse lugina e matit, lugina më pjellore në veri të Shqipërisë, është dier, është komplet e papunuar. Është... Atje vetëm presin bar fermeret për ushqim, për blegtorin. Nuk... Pastaj s'mund të flitet në macukulla, në zivra, në zonat e thella që ka, është i vetë punësuar, thonë qeverit. Është i vetë punësuar, thonë vetë punësuar. Çfarë vetë punësuar? Ka 300 metra tokë, ai s'bën vetë domata e speca, si nuk mbijetoj ai me ato ose me një lopë. Atëherë si mund të përmirësojmë këtë sektor? E para s'po bëj rënë analizit sepse s'më takon. E para ndihma që mund të jepet fermerëve për të kultivuar, për të vënë në shfrytëzim tokat bujqësore. Është gjuna, po të bëjmë një udhtim bashk në luginë e madhe tani, se vetëm 2 kilometra është prej këtu, ose e shohim nga lulishtja jonë, e shohim gjithë luginën. Është gjuna që lugina e madhit e para të investojë shtetit me mini kredi për fermer, e dyta të ndjeki politikat forta për ujitjen, herbicide, pesticide, mekanikën bujqësore. Është tut të themi që dikur madhi kishte 70 traktor në punë, sot nuk gjehen 2 traktorë që të punojnë tokën. E shef sa, ku shkon, ku kemi shkuar? Kemi pas të ndikur bujqësi intensive. Ne jemi ekstensive, jemi shumë mra për punën e mekanizimit të bujqësis. Kuzina e fërakonit Burrelit ka patur 700 punëtorë. Është vetëm 3-4 km nga Burrelit këtu, në komësi. Dhe në fund fare ju dha me konsension një firme austriake, Albania Krom, ajo që ka edhe minjën e bujqësis. Dhe në fund fare ishte me 120 metalurg, 120. Po mjafton edhe kjo për të ndihmu familjen edhe biznesin në qytet, sepse ato lek shkojnë te këto familje që lekët te biznesi privat në qytet, edhe do zgjidhej diçka me rivënien në punë të uzinës fragromit. Një, e dyta, mund të hapeshin linja konfeksionesh, linja që punësojnë vajza të rinj. Tjetër, ndoshta lidhet me punësimin dhe me arsimimin shkolla personale. Këtu ne patëm deri para një viti shkollën, vetëm një shkollë, një drejtë personale pedagogjike, ndoshta duhet të synohet drejtë të tjera personale në qytet. Për sa i përket shërbimeve sociale, duhet të krijohen sa më shumë mundësi për argëtimin e të rinjve, sepse këta do lidhin të rinj me njëri tjetrin, në vend që të rinj rrugëve, siç e përdorim në fjalorin e përditshme, ata janë të lidhur që të rinj në një ambient më argëtues. Dhe kështu mund të krijohen dhe vende pune për ne që kemi kaluar moshën madhore tashmë dhe mund të bëhemi krah për prindërit tanë. Dhe në rast se shërbimet sociale do zhvilloheshin më shumë, të paktën konkretisht në qytetin e Burrelit, atëherë është një mundësi shumë e mirë dhe për vende pune, për moshat e reja.
individi luan rolin më të rëndësishëm për ndryshimin e shoqërisë. Okej, politika vendore, çdo gjë e luan ndryshim, domethënë, por individi nëse ngre kokën dhe zërin shpreh problemet e tija ashtu siç kemi mbledhur ne sot, mendoj që mund të arrijmë të paktën një ndryshim sado më të vogël që të jetë, është diçka e vlefshme për gjithë. Sa i përket arsimit, në shkollat periferike vjen të re mungesa e mjeteve laboratorike. Po thyesin në të gjitha shkollat, po pa përmendur shkollat nëntëvjeçare, por edhe shkollat të rëndësishme siç janë gjimnazet, që janë për në periferinë e komuna, kanë mungesën e laboratoreve. Kjo është një minus për nxënësin, për maturantin, sepse do të vinë një stad tjetër, do kërkohet praktika. Thjesht teoria që do marrë ai nga leksionet ose nga nuk e plëson të gjithën. Një mangësi tjetër është edhe amortizimi i godinave shkollore. Kjo është edhe një pjesë tjetër që e bën vështirë arsimin. Përsëri do të ndalem në periferi, pa marrë parasysh qytetin. Në periferi, po e themi në komuna, vjen të re një pjesë e arsimtarve që janë me arsimin pedagogjik të mbaruar, kohë më parë, nuk kanë të profesionin tamam, degën, japin biokimi, po ndërkohë që kanë mbaruar pedagogji mesme. Në qytet janë shumë faktorë. Plus që nxënësit e kanë vetë në dorë, po marrin pjesën në gjimnazet, arsimin e dëshiruar, jo arsimin e detyrueshëm që është deri në shkollë në klasën e 9. Në pjesën e gjimnazit, megjithse edhe arsimtarët e kanë një pjesë të fajit, duke marrë parasysh edhe arsyet që thanë këto maturantë, sepse këto e kanë më aktuale dhe më të përditshme. Por mendoj që nuk është vetëm në dorën e mësuesit që ta mbajnë nxënësin në klasë, sepse nuk e lidh dot. Kjo ka një zinxhir që lidhet që dhe kultura që jep te familja, kultura që merr në shoqëri nxënësi deri tek ajo çfarë jep mësuesit.